Sot, ambasadorët e vendeve kryesore, jo së bez gjithashtu, reaguan me deklarata, duke hedhur poshtë deklaraten e pengu Teddy Rams, de facto Teddy Rams, Lulzim Brams. Ajo të deklaratë e ti, tregonte se çfarë shpërfturimi në shkallë është përfturuar ky njeri, i cili shitjen e tij tek Edi Rama, aktet e tij të turpshme të diktuara nga pengmarrësi i tyre, kërkoi t'ja u paraqesë shqiptarve si autorizime të ambasadorve të vendeve kryesore në Tiranë. E vërteta është se ai bëri vetëm mashtrim në radhës, por nga ana tjetër, kjo parodi dëshmon dhe njëherë se me Edi Ramën zgjedhje nuk ka, se me Edi Ramën ne veç se do firmosim grabitjen e radhës të votës sonë. Në këtë aspekt, beteja e juaj, beteja demokratëve, është jetike vendimtare për shpëtimin e Shqipërisë.